Okay. Kupolina. Apinan Sanhok. Lipovim. Ani gjendje tjetër. Kudur. Kishim hin jam na marr. Sanha kudur. Kishim hin. Lash squad. A duam me lash squad. Ne bëj squad. Duam me squad, duam squad. Hello, Gemma. Për mod i parë jam. Për mod atë të më këshirë se i kom hek prom të pahiri. I kom hek pahiri, e du të më këshirë apë të më bo. Manage moderators. Du të më këshirë, më shë mishtu. Ka është më pa. Patron, për ka dëllar. Patron, me futëm. Për shëndet ma e rovin për thëtë, yrë dhe. Dhe drirën e këllu prom i kësë katu. Jo për kësë fak. Me telefon këm lujtë. Në kama David. Lëgërët e me telefonë dhe... Sun po shprej në mirë. Në më kom pici. Mami një fëkësha hongër. A ka ven, jo daot, se më ke mytë promo edhe më ke po finish. Ska ven për tyja. A një qëll lokal, po e qëllë, pasojnë e qëllë. Hej një dhe pëqatit. Shumë kërë më posë për trena. Oho, një. Se përka do konë largë, e s'kam posë ku me kësi ju tani. Se jenë pa tra. Po këtë qësa le vëndo këtë kohën, vësh një ekipë është këtë temë. Ja, be, ku me ditë janë donë. Unë shumë jubë natë dhe rrina bashkë. Në full skuat është ardhë vëlla. Në skuarë. Po, rrë, rrë, në. Po, në, e hongë, la. Po alë tine në onës të atë qimë shëmë, të më vëni ardhë. Ska, ja. Po, ska, sa. Kjo i shka alë qëto. Një alë tje, ka mënë t'i laftë. Ruje, dhe me më sulak. E s'ke asë. Po njën të më bërë përshë. Mosë të të. O, mo! Mo, bre, rap! Qdo është të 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 Ollë shane, bum, qatë të nëhjo. Dhe.
bat më kakari edhe mi ka shni abeti. Se dalë stash. Jo më luje. Shkime më shkime. Pak se akum kop. Putin e nanës, ja qip shë. Ja, bota të ta të më dok. Dude, tell him to go to the door. Yalla lob, yalla. Merci à sa mère pour que me lusta. Këllën me mene ma imi. Kure pona marrën të të kila të jetë. Gjëzja gjëzja. A të marrë dhe në othe që për pak së në zume që atë mëtë. Po metë. Marrë të një rrugë për jë. Qërë mërë metë, për qëka mu ka bon që këj kërë thi. Shëmë për shpesh metë, që këj... Kaaa... Që bëgë e pasë. Me qëtë kamera kam pak kamera në 300 e jo s'ko ka kjo mire tash qaj flerë ku të kërka ho e ki i në forë dhe në fund probër dhe në fund e kam edhe dhe në furën tjetër ju më ta. E, mërë e zëtë shëllë të prishtet ka rejka. Jo, bat, jo. Këtë së më prishtet, më stanin të uja. Po, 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 pardoki. Të në këllum. Të në këllum në alë këtë. Këp marë. Këmë rrëvë këmë arë? Shushtë rrëvë këmë arë?
ku ke posh bukën qaj. Të bani, së të ndogur. Ka një arë zonit. Jo, kam nalë të ta. Jo, një pas të që da, ula. E posh. A, ne unën ta që i pëshe. A, më duke të kam edhe një nalë që të se. Po, po, një të unë është nosh ma e të shëtë di, ola. O, që ke po si? Qëllë mërë, hëtë se më si atë që luin e në unës, hajtë. Edhe, me nëzje pa është. Edhe, së njërë së në më parë. Gjigi, potë. Hajde, hyrë një dytë që të... Jo, Lionar, sam të qëjë rumë. Hyrë një shpejt dhe veta që të. Love you too, DGC fans. Hajde Daniel, kush pëhen? Shqipë më sëmë jep të to, që e pasike. Shkam jep, shpësha atëm i bëta sytë zaba plak. E këm pasë, po, i pas në pasë. Katëm e qëtë, po be. Unë kanë mecë atë jo. Se më du ditë a me morë këtë karakterin e këti andit. E i diqka pëthu ti? I kish dhe mod shumë të mira. Së di vëllë, ish i mirë e kish e modin e mirë. I që mod që i kish mira, se kush e qitër? Hello, dear my love. Work it does. No.
Form up on me. Okay. Orăf, mit ancora. Șoale și box. Enemies ahead. Okay. Starts to. Ama dacă îl șun în slab. Ok. Ușel șai? Enemies ahead. Bagă. Oh, per sos ne cum sunt. Enemies ahead. Eu ce te anon. Watch out. O, Gjuj, dikur Gjuj më s'pona olen. Bravo, këta, zmiro, kryt ash. Edhe njokon. Edhe njokon, kërtet. Ko bëqe flerë që... E di ku janë të ta. A kine e gana? Sa, s'pa s'ka posin grati. I got supplies. A te ke 3 flere në bosa? No. O, naltjen! Sa kom pështu? Ket nalta? Nalt beke. Po, dhe njo ket nalta tje. Shakon drap? E vjam groz. E murta njonën a jo.
Não. Vou chegar bom, não. Ok. O Aru ia pra... Puxa, não. Pura pra fora pra cá, tá? Haide! Wait! Não se mãe, eu me tô tão maluco. Vamos lá. Bom, quase ele me acende! Bom, quase ele me acende, acho. Eu smoke agora. Não, mas não, deu em golem. Ok, caxi, caxi, caxi! Não ouvi mais nada. Ele não é um alto. Dogot. Mas não tem. Mas não tem, eu acho que é. Aí eu. Que eu acho mais nada. A vez não quer? Ok. Acho que está a ti, é basicamente. Enemies ahead. Cobra. Enemies ahead. Sabe até agora tás? Já estou bem mal. Não quero te pôr. Não, não vou te. Não é pôr. Mas não, mas quem é? Mas quem é escova? Comunicador. Oi, não está. Oi. Enemies on the left, Kuka! Enemies ahead! Do you have a scan? What do you have? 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 Wait! Wait. Eu sei motor, chate. Eu já tinha com motor. Mark the location. Mark the location. Sobe tão grucos. Watch out. Head. Head, head. E di ku kema... Pak ma sakt! Qëtu përpora, vetëm në pak dojtë të se. Shqipë nuk, ja. Ku ka mër? Qëtu? Enemies ahead! Kjo në më të... Forë bes paska. Hade fler kan thirr San Martin het. Och för laget. Undra kan. Undra bjärn på din drag, ja. Abba damo, jag blå. Ah. Vad ska jag ta? Mina moja, moja, le, moja. Hade ett som het. Vad ska fler med det här? Det som är bröllen, Louis. Hästne. Akinika. Wait. Që me dika ufën? A përshë njerë jo? Jo. A përshëm të po? No! La kam shumë. Që drejtë one?
Dale, kjerë në qëtë. Shëm t'i pove. Komo si ka nik. Po se vlerë jëm të po, ama ato s'pisha. Komo si ka nik botat. Më lutë ko ka i bon të ndoke. A më shëm? Më ndoke që po të dushka anër. Po, jo lotë është. A oh, kom s'ka pas. Kam u t'me shku se. Po u kona i sëlle. A mund se. A ka bata? Pa. Hajde dhejt. Mërë ato dhe. Bakë një të mire ka o bële që nuk hargjën. Në bëtë në ofësin. Se për të të rësan. Në bëtë e zë vëno. Po blok, bra. Angula. Ah, ça pas. Angula, voilà. Oh, shino te dropi. E marr një kurtezë se uzi spitalin, edhe groza dhan fore. Drap ma qatë grosë, për hajde të onë, hecë. Okej. Okay. Edi, a për mërë vijemi në te? Jo, më qëta. Okej. Okay. Êshtë në i skopë minë që e kohë e kësha marë. A për dojtë i katërsh? A për majdena a për mërë, a për majdena a për mërë. A me më fordin, pra. Du me rrët qëta prejme fojlen? Ban. Hale e cëm tash. Që drobi? Dy kjerë po shem t'i po kërtez? Na, na... Drajt t'i këna dy kjerë! Dhe nga si tanke këka. Dhe ekipe janë. O, mos! Ma për kartes, pësa për kartes? Ah, kartes. Ka buve që gjujte. Hëp në atë, shajt. Hëp në atë, pinon të gjune. Pavë finish? Olosh. Në smoke janë, në smoke janë. Watch out!
Për unë njën inalt. Rydhë si jem lërë në. E poshë. Atë, e bënjën e penaltë që ketë ka shdryp. Qësë në gjitë në shpek. Qa të është? Qësë po këtë gjitë? Da. Edi, a da skop, a ki snajp? Ja, me mene jam, po një skop më gëshvi. Ok, tap të eqin. I shollë dhe shkon në trejtë që to, ose gjash. Mirë është, hajde marrë. Sma plumat ka kanë që to. Fler tjetër, hëp një kërët. Wait. Enemies ahead. Shëllë sora se... Wait. I kom hek dëmur dhe pa hiri. E ta bon apet. Hajde djem, hajde! Ku shumë e mund të da? Tem të uzi. Hajde! Ua, të për rap. Se dhe ku ka qaj drap tash. Ka kum he. Sensei këthe në gjohë. O shumë gata? Në gjohë. Qa që në larkë, pak ma larkë. Ho. Ho, le, inë andrat le. E dhe ka mërë të t'iksin. Po po e këma. Po është bukë në qërë. Nuk është... Mila. Alat bombë. Zahonesh me asën që shto. Po i mira ma shpesh me asën një bërë. Es ne kom lëmë tash, hajtë, së më latë. Halo lejën, se ka morra. Jo, uzi, bro. Do që në 8 vjeta kam lejën. Enemies ahead. Kërë atje. Kërë me njërën ta, po het. Ike. Ja dhe një kërë tjetërëm të potë atje. Watch out! A, pa vertikal grepa dhe ovo, edhe a i kom prej që të sensat se tingsa vast, halo si kom nreq. Dishka...
Și mă gărât mână de autit. Hai pe semi, iraște! Și cam e bun. O dat! Dot, Balma. Hello, Ardian, bro, hello. Kujan, mörd. Tror jag, aj, möt dem tunga. Jag ska bara jump ner. A këtë jeb me dy gishta në tërë, po ardjan me dy gishta. Me dy dhe me tre. Se pingatër që me dy gishta pe largët me tre. Jo këtë qimi e të dhe, o gjithë me gjithë. Sa artizan. Ahead. Pele kërë më shkatë të vitë. Sa njëri kam e gjallë. Ja, ja, për pici, po baje. A më djemë kënë telefonë, uzi, unë pici. Se më kënë pici. I shkënë në rësh. Njëri. Shkaj. Qysh më rë venin e trejt. Po dhe se placement s'kena mujt me comfort. Po lart, po. GG flare. Ku më marrë? Fotja. Edhe prejtje që tash. Që kjo kon të rujt i kanë. Kote tekst onë. Kore në, në zëtë vejta. Qo, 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 qo. Edhe, enemies! Enemies ahead! Qëtë në? Enemies ahead! Vështë për një të gjullës, për shosa. Aha, aha, aha. Masë këtë da si mirë, la. Ha, me këpa s'ka po mirë. Jo, këse jam ku ke. Enemies ahead! Ku shë ka gjumë, bra? Enemies ahead! Ua për mas! Për sa zëm garrot. Jam të po. Kushe me snipe? Hajde që të ble? Më zipë se nuk e mojta veqat. E mi e të. Bravo kërtes. Kushe mu i me rrug. Pur të zëtje. Më zhuj ma. Më të shqeplu ma. Aj nuk... Nuk del ma. Më të shqeplu ma. Jo jo nuk del. Headshot, body shot. O, sa ka qëka qëku flerë. O, nuk me ka, nuk me isha me rrugë, në, ose... A i glitch. O, dhe natë, ka. Watch out! Watch out! Natë e tje. Me snipe ku shosh, dhe e. Isha Allah, ko e vjem që ta. O, uzi, shkaj të bomba se të më më tranu. Mirë se të kom që jatë në unë që tash. Kënë të gjubre. Mira, mira është.
Ma bëqat kryta, qif, sha kryte, në omës, qëtë ma të që po gjunë. Hebe në anën e mu, malet. Lene ata, mo, lene ata, lene ata, lene, lene, ka plik shuk të atjit për pora që janë. Pisha, a mos po më i miru. A mos po në shpë, le, po t'ja ty në. Era, ja re. Enemies ku janë bëtë ta? Qa për pora? Po. Okej. U kryo, që? Ka dollë dritore një nështë po e shtruje? Opa, ma ka ku për kryo të qëtë. Ua, në gatë mërko! Më zgodë për desë. Në radhë. Ton, hajde. Hermitë në la me kam. A më t'kire e bët pa hiri be? Po hajde. Help. E posh. Po dhe këmë dhe dhe. Jo, po dhe nështë dhe këmë dhe. E di jo posh. Jo posh se shumë ka qënë e. Jo, jo, si jem të shku, që të jem ka. Do me posh cover për di janë dhe. Hajde me mua. Hesë mu, hetë. E posh, në altë. Kema, ma. Që mor hetë shatë dhe zdek. Në altë atje. Watch out. Po, po, posh, posh. Këtër. Hajde kam kënej. Hajde kam, lejde. Bo që që jem ka vivesh, këtë do me kalu një. Bra. O, që të depushti ka nësash. Hajde, hajde. Që shkrip në albëzë dhe? Fortja, super pëshë. Rrë në stashë. Mira, knej në tashë. Do këtë apo është, më pushë magazinë që ta. Për magazinë është. Mësëllë, t'le me jeti. Mësëllë këtë. Që do mërë në është, hajde. E ka rokë, ma kua. Për e na, hajde. Jo e i që këmë rokë, që do mërë në filë. Hajde push bërë. Këtë. GG. Shit, të urkin e në mos. GG. Bravo, ele. Otoni, lokal tim është Otoni. Sënë se i ka onej. Ukri. E kam tu në qëta shava. Ukri, pra. E, qa. Ukri, qa. Qa. Hajde një peqatit, apo vene? E këni kod një qëto hajde.
Edhe vesh një minut bëtë një mështë apinit cigore. Hi një relik si shpejt. Bravo, be. Thank you. Not a problem.
Thank you. Bring up voice chat. Welcome, juniors. Orms call. I need a weapon. Çor lan üstüne koş. Libretto tutu bo, libretto. Excellent work. Kokun lan bir şarkın bazı değil. Eyvallah. Yem konu yazdım bari neyse tam. Enemies ahead. Ne yapıyorum bakayım madrop? Ama pranë në frenësën. Bro, për momentin kam shumë, nuk kam vend. I got supplies. No. Thank you. I got supplies. Okay.
Ok, uzi. Jam full katana. Mark the location. Watch out. Okay. No. Gdje imaš on joj? Ste brane? Ajde marom Cortez. Martin në shumë shako. Më në kjerë njëmë që ku është. Watch out. Më në zitë kërë. Okay. Okay. Po e vel kam e hek, kam e hek. Masona kam e hek. Nëse nuk e nëllë rëlloj ven. Konjarz, konjarz, konjarz. Që drejt? Ka osta? Vëzë ka kësy? Oto ik. Qevi? Asto njëm do këtë. E pash. A modhe kënina këna, te kjo... Të këshpja modhe këto. Bruno. Këtë tonë të këtë. Ok. Dhe trajnë, më së po këti. Më isha me ditë, e më pushtë të nartë edhe të futin e bumë të një. Hajde, nasty, hajde. Çka kom në okë? Mos u gatroni njëone. Ta çka më mëne artos. Mëne apo? Excellent work. Kape, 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 kape.
marr që t'uzës në sahora. Sugot. Po, po, më lash e këm qit. Po, po! Tu be potin e në onë sta qip, shab. Dima, po më do të më nërlovin veç me ungrë buk shpejt edhe bëse që një apet nga një ime tani. Aj, qa edhe priuve që në të më shirë një ime hit live pak ma vun se më do të më ungrë dark. Aj, qa, qa.